tía Taormik. Estoy en tierra. Do hirdesh matan ortrim. Ç'të bëj? Qëlloj tërës. Trapin e mori lumi. Ashtu? Si të bëj, Ogjivi? Si kur ta ka përceja edhe unë? Bëj si nduash. U ish pak i ftoht. Të mundem të adoroj. Si do që jam në mosh. Mirë pas ka rrëm. Me të sove në këtë shtenuat, Allah i be. Një tjetër mëndësirë të madhe pa përgatisin rebelë shqiptar këndër nesh. Ashtu. Afro, afro. Ma jep. Jep lea një kryën gritis ty. Alarm. Jep një alarm. Alarm, o me kanë ushtu i sonë! Alarm! Ti, Allah i be, qënë këtë qasë shpalash me lazinim, po dhe vjesh në krytë ushtis, për kryin e këti në shtimim si mëganës. Një të gjatë, Pasha. Ti, Allah, të bëjnë këtë kufit për anduris, një parajs të laut, jo të takshu i fare. Me të toke malkuar për jetë, për jetë! Për aftësi të ralla u shtarake, për menëshuri e trimëri, me meratim të portës i lartë, gradojmë bim bashkë, sa zemë milazimin. Pa që jetë në gjatë, Pasha? Shpre binjen time, se dhe në tardhme na i do dita shpërblej me punë, në erin e malë që po i bënë Allahu.